shikoj qysh është prishur. Lëre që është të ngarkuar, shkesh, po dile bëj diçka, se qyna dhe një gjok, dhe një... Dik qysh e kema e kam pasu shikë e shkut. Që shkut, i krit lagjen e kam zirë, dy ma. Lojë e unë balafashuit me kudhjen e mbeturinave, nuk o të i për kontinira dhe nuk o shpur të apërmi u dhe mbeturinat, i hudhin gjithkën në për rrug, edhe balafashuimit të shkulla nuk o shajat komunikacionit, edhe nuk e, po, mund të rrezikoj jetën e gjithë personit që ka lënë aty, ofre. Përgjigje asnjëherë nuk kanë kthyer, ama kërkesa kena bërë. Po tash e disa vite, këtu, si që patë edhe vetë, problemet janë nga më të ndryshmet, mos të flasim e para me ajrin, që është te prindotur, dhe që shumica e familjeve djegin duke të haptazi i qymyr ose lëndë, lëndë jo dru, do me thonë, lëndë të tjera, veç dru sërë, sepse duke që ajri është të prirën. Kjo është sigurisht primare. Problemi tjetër kryesor është që ajo që po na shqetson është kjo deponia, deponit e plerave, mbeturinat që po hidhen edhe sa do kemi kërkuar, her pas here vjen komuna në ndonjë vend i tërheq, por kjo është bërë tepër shqetësuese, për shkakun këtu është krijuar një deponi e madhe. Ne si banor kemi dalë disa herë, kemi mbledhur, dalim aksione, po smundemi edhe s'është vetëm përgjegjësia jon. Kështu që kjo është një nga problemet tani më akute. Problem tjetër që është vërtet shqetësues është filloi që mungon tabela, nuk rruga nuk e ka emrin. Filloi me atë që fëmijët ka përcen rrugën këtu, janë shumë të rrezikuar. Dhe problemi më i madh është që ndonjëherë institucionet nuk përgjigjen në kohë. Edhe kjo ndikon, domethënë në cilësinë e jetës. Mbeturina na pengojnë shumë, për shkak se edhe gjujnë edhe shumë të tjerë. Ka pasur edhe shumë aksidente për shkak se s'ka pasur as tabela për shpejtësia as kur gjë heq, edhe shumë shpesh dolin edhe familjarët e mi e heken, po apet gjujnë, u konë tu kalu edhe s'ka pos as tabela as kur gjë heq, edhe kur u nol një kërë tjetër, atyre makina tjetër ka kalu edhe ka rrugë.